Unë do të vijoj me një tjetër person të panelit. Sa herë që flas për atë në çdo event, nuk i gjej dot fjalët e duhura, sepse meriton më shumë se sa mund të them unë. Është ai i cili organizon çdo event, i cili punon fort për shoqatën e gjatë, dhe unë kam nderin më të madh të ftoj në fjalimin Aldo Sulollari. Bravo! Është rruga e gjatë, vazhdojeni duartrokitjen. Faleminderit. Faleminderit Angel. Faleminderit ju, Aldo. Fillimisht ju falenderoj të gjithë pranishmit në këtë konferencë që ishte e larmishme edhe konferencë dhe ditë feste për ne. Ju drejtohem të gjithëve që keni ardhur në këtë konferencë, ju falenderoj shumë me shumë dashuri për prezencën tuaj në këtë ditë shumë të rëndësishme për Shoqatën Shqiptare të Shpëtimit, e njohur ndryshe si Shoqata Nexhat. Sot në këtë ditë të shenjtë të 28 nëntorit kam nderin që të flas jo vetëm si president i Shoqatës Nexhat Albania, por si një shqiptar që e do vendin e vet me shumë shpirt. Sot flamuri ynë nuk është thjesht një simbol. Është zemra e një kombi që ka rezistuar, është ngritur, është zhvilluar dhe vazhdon të eci përpara me shumë dinjitet. Shqipëria jonë e vogël, por e madhe në shpirt, ka treguar se kur një popull mban gjallë vlerat e veta, nuk ka sfidë që përballon. Dua të ndalem pak minuta për të folur për këto parullat që ne kemi patur për kaq shumë kohë që quhen me hashtagun Krenaria Shqiptare. Shqiptarët janë një popull me historinë e vet, me besën dhe dinjitetin kombëtar dhe me një trashëgimi unike që sot nderojmë flamurin tonë kuqezi. Krenaria shqiptare nuk matet me territor, por me vlera. Nuk matet me pasuri, por me karakter. Ne jemi një komb që kemi pritur perandori, sfida, luftra dhe shumë vuajtje, por gjithmonë kemi dalë shumë të fortë dhe gjithmonë me kokën lart. Ky është populli shqiptar që unë dua të përfaqësoj sot para jush, nëpërmjet jush dhe nëpërmjet mediave që do të reflektohet ky aktivitet. Një popull punëtor, i mençur, i duruar dhe gjithmonë gati për të hapur krahët. Dhe pikërisht prej këtij karakteri vijnë dhe vendimet e mëdha që Shqipëria mori vitet e fundit. Vendime që kthyen vendin tonë në një shembull rajonal. Shqipëria sot po ecën drejt një ekonomie moderne. Rritja e investimeve të huaja, zhvillimi i turizmit, digjitalizimi i shërbimeve, stabiliteti financiar, reforma strukturore që kanë krijuar një terren të ri ekonomik. Vendi ynë nuk është Shqipëria e varfërisë dhe e paragjykimeve. Shqipëria është e energjisë të re dhe e zhvillimit të potencialit. Sigurisht që ka gjëra për të përmirësuar, por sot Shqipëria ka një treg të hapur dhe konkurrues, politika fiskale të stabilizuara, investime strategjike në infrastrukturë dhe një ekonomi që çdo vit vihet mbi themele më solide. Ky është realiteti. Kush sulmon Shqipërinë, kush tenton të përçmojë popullin shqiptar, nuk flet mbi fakte reale, por flet në bazë të injorancës. Dua t'i shpreh mirënjohjen time të thellë shtetit shqiptar, institucioneve shtetërore, ministrive, bashkive, policisë, strukturave të sigurisë, si dhe të gjithë atyre që kanë punuar me mua me profesionalizëm për integrimin e komunitetit iranian të dezertuar nga kampi terrorist Muxhahedin dhe për çdo refugjat në Shqipëri. Shqipëria nuk është vetëm një vend që hap dyert. Shqipëria i hap dyert mbi të gjitha me zemër. Dhe kjo nuk është vetëm një vlerë morale, por është një detyrim ligjor ndërkombëtar, sepse Shqipëria është pjesë e Konventës së Gjenevës me statusin e refugjatit në vitin 1951. Protokollit të vitit 1967 për të drejtat e refugjatëve, konventave ndërkombëtare të të drejtave të njeriut, standardeve të Këshillit të Europës, kornizës së integrimit sipas të gjitha institucioneve që janë aleate të Bashkimit Europian dhe vendi ynë ka vepruar me dinjitet dhe profesionalizëm. Kjo është Shqipëria që unë dua t'i tregoj botës. Shqipëria që nuk i mbyll kurrë dyert, por vetëm i hap. Shqipëria që nuk diskriminon, por vetëm ndihmon. Shqipëria që nuk ndërton mure, por vetëm ura. Sot, Shqipëria është më afër se kurrë Bashkimit Europian. Ne kemi plotësuar kritere, kemi miratuar ligje, kemi bërë reforma shumë të vështira. Shteti i së drejtës po forcohet. Institucionet po modernizohen. Standardet europiane po bëhen realitet në praktikë. Dhe si president i shoqatës Nexhat, unë shpreh bindjen time të plotë se Shqipëria po meriton të jetë pjesë e Bashkimit Europian. Dhe për këtë dua një duartrokitje shumë të madhe për hapat konkretë që kemi bërë për Shqipërinë tonë të dashur, politikën e vështirë, por së bashku gjithmonë do ja dalim të kemi një Shqipëri dinjitoze përballë të gjithë Europës. Sepse Shqipëria është pjesë e Europës. Në fakt, Shqipëria do të jetë pjesë e Europës, por jo si pjesë e një kërkimi lëmoshe, por si një vend që kontribuon dhe respekton ligjet dhe i përmbahet vlerave dhe standardeve europiane. Sot dua të ndalem në një tjetër çështje serioze dhe kam dëshmitar. Së fundmi, Ahmed Vakif, që dua të më ndjekë këtu, dhe Ali Rahmati, nuk e di nëse është anonim apo jo, të më ndjekin nëpërmjet kësaj deklarate mediatike, të cilët kanë sulmuar me pafytyrësinë më të madhe Shqipërinë dhe kanë sharë popullin shqiptar dhe kanë hedhur baltë mbi karakterin tonë, mbi karakterin e këtij vendi. U bënë ata të flasin për Shqipërinë. Kam një përgjigje shumë të thjeshtë. Ja kush jemi ne, të na shohin se kush jemi ne, dhe të marrin para informacione se kush është shoqata Nexhati se çfarë jemi ne të aftë të bëjmë përpara se të dalin të bëjnë telefonata anonime tek anëtarët e shoqatës Nexhat për t'i sulmuar me pafytyrësinë më të madhe dhe për të denigruar imazhin e shoqatës time që po lufton me gjak për t'i ngritur këta iranianë dhe për t'i bërë qytetarë me të drejta të barabarta si çdo individ tjetër në Republikën e Shqipërisë. Ne shqiptarët kemi mbrojtur dinjitetin brez pas brezi. Ne jemi Shqipëria që ka strehuar mijëra njerëz në momente lufte, dhune dhe krize. Ne jemi kombi i Skënderbeut, i Ismail Qemalit dhe i Nënë Terezës, kombi i atyre që kanë ndërtuar dhe jo shkatërruar. Ata që kanë shkatërruar është Masud Raxhavi, Mariam Raxhavi, shoqet e veta dhe ato komandantet e veta servile që i ka atje, që detyrohen të jetojnë të mbyllur në ato hixhabet e vet dhe të rrinë të strukur si shejtan në një kamp të errët politik dhe që janë të detyruar të përgjigjen para drejtësisë shumë shpejt me avokatët tanë Pëllumb Zallumi dhe me Ilir Murën do përballen përballë drejtësisë për çdo shpifje që kanë bërë kundrejt strukturës tonë të shoqatës Nexhat. Kush flet, kush flet kundër Shqipërisë nuk e njeh historinë tonë. Dhe kush e nënvlerëson Shqipërinë nuk ka kuptuar humanizmin tonë. Kush i ka fyer shqiptarët tregon nivelin e tij dhe jo tonin. Dhe nuk dua të përgjigjem me fyerje, pavarësisht se jam injorant. Shqipëria ka vlera të larta. Dua të flas hapur, qartë edhe pa frikë. Me ka ardhur në Shqipëri për t'u integruar, por nuk lejon që ata të integrohen ata anëtarë që mbahen si kavje aty të mbyllur në ai kampi në Durrës. Dhe duhet të respektojnë ligjet sepse nuk janë këto parimet e kontratës që ka qenë bashkëpunimi midis institucioneve shtetërore. Ata kanë ardhur për t'i mbajtur njerëzit e mbyllur, të izoluar, të kontrolluar dhe të manipuluar me lavazhe truri. Shqipëria nuk është një tokë ku njerëzit mbyllen. Shqipëria është një tokë ku njerëzit lirohen. Shoqata Nexhat është këtu pikërisht për këtë arsye. T'u japi zë atyre që nuk kanë zë dhe janë vulnerabël. T'u japi liri atyre që dikush i ka mbajtur të mbyllur. Të nxjerri zërin e familjeve që janë në Iran dhe të kërkojë të drejtat e tyre për të krijuar lidhjet familjare këtu në Shqipëri. Të japim integrim dhe dinjitet njerëzor. Ne nuk punojmë me dhunë. Ne nuk punojmë me presion. Ne punojmë me ligj. Punojmë me transparencë dhe me humanizëm. Kush i mban njerëzit e mbyllur, bie ndesh me të gjitha konventat ndërkombëtare të drejtave të njeriut, përfshirë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat ata e kanë shumë për zemër, por po e kapin në flagrancë shumë shpejt dhe do të kenë shumë shpejt dënimin e merituar nga të gjitha konventat ndërkombëtare. Kush kërkon të manipulojë të ardhmen e refugjatëve nuk ka vend në demokracinë e përbashkët. Shoqata Nexhat do të vazhdojë të punojë çdo ditë për të integruar shoqërinë shqiptare dhe për të dhënë shpresë, punë, gjuhë, arsim dhe trajnim për një jetë të re. Sot, në Ditën e Flamurit, dua ta mbyll me një mesazh nga zemra. Shqipëria është shtëpi. Shqipëria është shpresë. Shqipëria është dinjitet. Dhe ne jemi popull i vogël në hartë, por pa fund me zemër të madhe. Dhe ne dimë të luftojmë, dimë të ndërtojmë, dimë të falim, dimë të ngremë dhe dimë të ngremë edhe parazitët nga balta. Dhe sot përpara flamurit dhe parullës së krenarisë shqiptare, unë premtoj një gjë. Shoqata Nexhat do të vazhdojë të mbrojë dinjitetin e Shqipërisë, refugjatëve besnikë dhe çdo njeriu që kërkon drejtësi. Rroftë Shqipëria, rroftë flamuri kuq e zi, rroftë liria, rroftë drejtësia, rroftë e ardhmja, ne bashkë do jemi përpara. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit Aldo dhe ashtu si gjithmonë shkëlqen. Jepi.